Për çdo problem ose informacion tuaj, X-Fare ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 0679 33 33 313. Telefononi dhe mesazhi juaj zanori lënë në sekretarinë tonë do të ndiqet nga gazetarët e X-Fare. Bravo, bravo, vajza, vajza, bravo, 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 Doris, që ke bërë Luisën të kërcej Shqip. Doris, ja ke shpjeguar Luisës qërë valë është kjo? Se nuk e ka mikrofonin tani. Los valos de tropojos. Por, Doris, nëse ti arrin që të bësh dhe julin të kërcej, qëfar do lojgjë, edhe një gjë, lëvizjet vogël, atërë ajo do jetë arritja të me madhe në karrierë. Por ka punë, ka punë, këtu do jemi, do shojmë. E kupton di çfarë arritjesh. Me gjitha të, për para se të kërcej dhe të dalë mendsh, dhe t'i binë dhëmbët gjithë shqiptarëve duke më parë mu duke kërcyër, ne po shkojmë njerë në Rëshen. Në Rëshen, tek në Mirdit, pra. Mirdit, tek varrezat e dëshmorve të Mirditës. Po, çfarë ka aty? Ka mbir bari dhe askush nuk kujdeset për to. Ka mbir bari, tek varrezat? Po, ka mbir bari. Pra në Rëshen, varrezat e dëshmorëve janë afër degradimit total. Le ta ndjekim dhe kthehemi pas pak. Në këto vareza prejen eshtrat e 68 dëshmorve të Adhejut, mes të cilve Palmë Lyshi, për të cilin u bë dhe filmi Operacioni Zjarit, dhe mësuesit të popullit, Drecën Duhe Gjoka, i cili kontribuoi në hapin e 52 shkollave fillore në Mirdit, madje i kushtua dhe filmi Komisari i Dritës. Kam varin e babës, dëshmor e rën në korik të 29-ës. Probleme sepse këto vare janë nërtur pikë së parin 79, me ato mjetet rrethënore të kohës, me plakat zakonshme, me lasht zakonshëm. Tani, situatë është i vetë vetë. Këto vare duke si vare arkeologike, jo vare njërzore. Kaq më tepër sot që varet publike janë një stat shumë të lartë. Shkallët, punturët, simbolet. Tani, vare është ka vetëm emrin, edhe ata nuk ngjyen me bojë se s'ka kush i ngjyn dhe nuk lexohet duhet me shkup të shofi shahë, edhe duke si arkivolet e ushtrisë, generalit ushtrisë vdekur. Pa më duhet me shku atje, me marë kryetarin e organizatës, është të pasës atje, vjen as vjen, se ka dhaj halet e vete, të hapë deret, të shofi unë, kjo nuk është. Ju kanë dhëndo një arsye pëse i mbajnë të mbyllur? Jo, arsye s'ka, arsye vështë më s'futët baktia. Se s'ka, kjo gardë nuk, mërën, nuk është se mëron keq bërësin. Ka që bërë si kur dush, kalon nga ardhin, hap varet me reshet e hetë në lumë. Unë e regulloj varin e babestim, po nuk është dytyra ime, biles më lejohet me regullu. Dëshmorët i regullon shteti. Shteti du të zidhin, që s'ka fonde, hajtë të vem, ne të marim eshet e prindit dhe talë që i kemi këtu, se unë e baba ka qenë varos në fshat, ka arë në 78-ën. Tani, në që ose shteti nuk i manë, unë marë eshet e babestimi që i të vari ku kam nanin. Po kjo nuk është normale, kjo është skandal për një shtetë që është e konsiderënë vetën të organizuën. Kjo është situata, fisheku i fundi që kemi në ndorë ishte fiksi. Ne si organizat familjeve dëshmorëve dhe veteranëve, po i fusat dhe veteranëve, nuk kemi në një fond, nga ana e qeverisë ne e kemi bërë problem, dhe në vitin 1900, po marrë këtë vitet e fundit, i takon 22, kemi bërë një takim me kryetarin e bashkisë ish, është nuk është tani në Rdita, edhe na premtoi dhe na dha një maket, mund ta quajë maket për ndërtimin e varrezit dhe përfundimisht nuk u bë asgjë. Është kjo gjëja si është dhe Mohamenia që në dhënë shkallë republike edhe në një qytet shumë më të vogël se Joni nuk i kanë të gjëja që janë të Mirditës. Dhe bile dhe qilë si na që e kemi vendos të këtera, e kemi vonë për asy sepse këto hyshin bakti të krejt, edhe e kemi bonë këte nga ana e kryetarit të familjeve dëshmorëve të Shqipërisë, Gjergjo Velo. U bonë një sugjerim që do të mbledhe qeveria, do të caktoj fonë, në caktu një fonë për 60 milionë. Ky, koma nuk erdi, në rrasit 80 vjetorit të shënimit atë dhe vjen, Mirdita ka 26 vjetorin
Dhe këtu në mirë, këtu në këtë varrezë që jemi këtu sot, nuk ka vetëm mirë ditorë. Këtu ka nga gjitha rrethet, më thosh të Shqipërisë, po mi sirve të kemi edhe një italian që ka në dëshmorë dhe ka dhe varret edhe unë. Dhe gjithë familjet e dëshmorëve do t'ja kemi përfalënesh ju në qofë se qeveria do t'na merret në rregullimin e këtyre varreve. Jeni konsultuar me bashkinë se ku janë ato fonde? Është kohë, bile kemi hala, si s'na kanë dhënë edhe zyret hala, s'na kanë dhënë, s'kemi pas zyret kur, që kjo ka 2 vjet që ka ardhë, që edhe zyret nuk kemi, i kemi pas, do t'japim se, do t'japim nesër, jo ma për këto probleme që nuk i bjene me në fare kjo. Bile, po të në kërkoj një evidencë, nuk kemi ku me mamve me shkua tje me hap, do shë të thasë si kemi fut. Pas kësaj interviste... Par do ham, si ka pas të nëj, por parimet nuk do i shkelin. Po, si do i shkelin. Ta shi po flasin për bar konkret, në fakt. Po, dhe me të vërtet e shpërtar keqë, sepse janë dëshmorë të cilët kanë dhënë jetën për këtë vend dhe normalisht tani sigurisht ata sjetojnë më për të paktën të kujdesemi për varret e tyre, për ato përkujtimoret e vogla të tyre. Pas sa interviste me djalin e dëshmorit Zef Bruçi, neve çfarë bëm? Shkuam në bashkinë e Mirditës për takuar atje kryebashkiakun Albert Mlyshi, zotin Mlyshi. Dhe çfarë tha zotria? Tashi zotria thotë që shiko, varrezat pastrohen 2 herë në vit. Dyrën vit, por, thot, por... Dyrën vit, njaftushëm ja? Njërën pranderë, njërën në vjeshtë, kur fillon ato shirat e para dhe merë hovë bari, njafton me nëjë. Tani, problemi është se, a ditë qara shetëson e që nuk ka një bugjet apo një fond të posaçëm për pastrimi, për mirë mbajtjen e këtyre varrezave. Më falni, do fond të posaçëm. Ne s'kemi fonde për të gjallët, ti dashke fond për të vdekurit. Si the edhe njërë? S'kemi fonde për të gjallë, thash. Dashke fonde për të vdekur. Po, ata janë të vdekur normal. Ata janë, në fakt, kanë ndruar jetë, po do kujtojnë në jetë të jetë dhe se kanë rënë për këtë vënd. Pa tjetër. Që ti sot pa të vish këtu, të bësh fiksin dhe të flasësh dhe Shqip. Ja, për këtë kanë rënë ata. Pa tjetër. Shna ka gjithë. Ta ndjekim pa kronikën. Për varrezat në dëshmorëve qoftë edhe për varrezat tjera publike, Bashkia Mirditë ofron shërbimin e pastrimit mirëmbajtjes së varrezave në tërësitë e tyre. Normalisht që në përgjithësi të gjitha, po themi varrezat, në tërësi Mirditë ka shumë varreza, por po të marrim të ndalim vetëm të varrezat e dëshmorëve, ato janë varrezat që mirëmbahen dhe bëhet disa shërbime mbahen nga bashkia, por jo të ketë një fond të detajuar që të përcaktohet në buxhetin e bashkisë që të merret vetëm për varrezat. Në këtë kontekst, përveç se shërbimit të mirëmbajtjes ose të pastrimit, nuk ka një buxhet tjetër që të merret me po themi një buxhet të përcaktuar apo një projekt se çfarë, po për restaurimin e tyre, një projekt se çfarë do të bëhet me ato varrezë. Sa në vit bëhet pastrimi këtyre varrezave? Shiko, varrezat përgjithsisht ne kemi praktikë që pastrohen 2 herë në vit. E para janë pastruar rreth muajit maj qershor dhe e dyta pastrohen rreth muajit shtator-tetor. Dhe besoj këto ditë po ashtu kanë për të programuar shërbimin ose pastrimin që kanë për detyrë ta. Mundson bashkia e Mirditës ndonjë fond i cili mund të bëjë restaurimin e këtyre varrezave? Kjo do të studiohet, do të shihet sepse nuk jam i qartë momentalisht nëse do të ketë një investim për të mirëmbajtjen apo për restaurimin e varrezave. Do të shikojmë në bazë të nevojës që kanë varrezat, atëherë do shikojmë. Pas interesimit të fiksfare në Bashkinë e Mirditës, kjo bashkinë në prag të 80 vjetorit të çlirimit të qytetit mori masa për pastrimin dhe hapjen e varrezave të dëshmorëve. Dhe pas denoncimit tek fiksi, kryetari i bashkisë na premtoi që do merren masa që të pastrojnë më shpesh apo jo. Po, nga 2 herë plot 3 herë. Do shkojnë dhe gjatë verës. Berti, shive bëje ja 6 herë vëlla, ti pastrosh dhe ti mirëmbash ato varreza se e meritojnë ato çuna dhe goca që kanë dhënë jetën për këtë vend. Nëse ma jep një shprehje. A ke hak tani? Ja, ma jep shprehje se s'ma dhe sot i shprehje, ma jep. A mund të bëj se ku? Lexoj pak Xhemi, lexojni pak ju lutem. Sa e vështirë është të bësh një jetë të dyfisht me një rrok të vetë. Një jetë të dyfisht në çuftim e ka shprehsi. Ka qenë një film njëherë. Domethënë Të kesh edhe ashtu, apo... Pra ne përkëkoj e punë. E po s'del në roga, mor miq, nuk del, du t'kesh 3-4 roga që t'bësh një jetë të dy fishtë. 3-4 roga avashti, që t'bësh? Po t'kesh jetë tamam, bolshme.
Kalojmë publicitet.